Përshëndetje dashur miq, rikthehemi në emisionin Sinjal nga unë Ermal Peçi për diskutuar në fakt zhvillimet dhe ngjarjet më të fundit këtu në Antena Televizion. Do të diskutojmë konkretisht me atë se çfarë ndodhi ditën e sotme, një përplasje fortë midis Elisas Spiropalit dhe Flamur Nokës, por gjithashtu edhe me Gazmend Bardhin, duket se është rikthyer përsëri kaseta apo filmi që kemi kaq vite që e shikojmë. Përplasje të forta, zhvillime të forta në parlament, por në anën tjetër një lajm ka ndodhur i cili do të marrë vëmendjen kryesore është votat që janë bërë në kas nga Partia Demokratike për rinumërim të gjithë qarkut të Tiranës. Kjo do të jetë përsëri në fakt do të hapi diskutime të shumta, duke qenë se janë 4 kandidatë Partisë Demokratike që kanë kërkuar publikisht hapjen e kutive apo rinumërimin e votave, sepse mendohet që ju janë vjedhur, por në anën tjetër ka dhe nga Partia Socialiste, të cilët heshtën pas kërkesës që u bëri kryeministri Rama që mos kërkoni rinumërim, ne jemi një trup i vetëm. Në këtë panoramë të ngjarjeve dhe të zhvillimeve kam kënaqësinë të kem në studio kolegun dhe mikun Anri Bala. Anri, përshëndetje. Faleminderit, përshëndetje. Anri, do doja ta nisim menjëherë me lajmin i cili përbën më shumë rëndësi çfarë do të sjellë rinumërimi i votave në Tiranë, dhe duket se tashmë do të hyjmë përsëri në ditë të gjata ku do të shohim a do të ketë ndryshim rezultati, a do të shohim përfundimisht akuzat e ngritura edhe mes kandidatëve, por edhe kundër mazhorancës. Çfarë pritet nga ky rinumërim? Ne pam atë vendimin e partive respektive, si Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, të cilët refuzuan unanimisht me vot në kas, o refuzuan rinumërimin ose ankesat të kandidatët për secilës parti për të hapur votat. Ka pas pretendime partive të vogla, sikur se janë partitë Mundësia apo dhe partia tjetër që quhet mos gaboj, nuk e di nëse ka pas devizja dhe Shqipëria bëhet, ka pasur për hapjen e kutive të votimit, por pjesa më e madhe ngelen kështu, ngelen pa. Edhe Mundësia pastaj u tërhoq kur u tërhoq partia, si thuaç, demokratike, sepse dhe Partisë Mundësia intereson më shumë se një mandat në Tiranë, sepse ata ishin dakord, thonin nëse ju i hapni votat e, si thuaç, këtyret që janë pavlefshme, pse mos të hapim gjithë kutitë e Tiranës për të shohim gjithë procesin si është zhvilluar. Në këtë kontekst besoj ka pasur një lloj ndoshta ndrojtje Partia Demokratike dhe është tërhequr duke menduar se beson me fjalë sepse brenda saj jo vetëm kanë vjedhur partitë e tjera, nuk flas vetëm Partinë Demokratike. Po këto zgjedhje mund të quhen fare mirë fars, sepse të gjithë kanë vjedhur kërkënd. Pra janë vjedhur brenda shtëpisë, jashtë shtëpisë, kanë vjedhur kundërshtarin, flas kundërshtarin më i madh është Edi Rama apo Partia Demokratike, kurse krahu tjetër janë partitë e vogla, të cilët Rama dhe Berisha thonë se kanë bashkëpunuar që t'i marrin votat në mënyrë që mos sigurojnë një mandat më tepër. Unë besoj se është okay gjithë pretendimi i kandidatëve të partive, qoftë partive tradicionale siç është Partia Demokratike apo Partia Socialiste, ku pam reagime ku zoti Rama tha, nuk keni pse fliqim shtëpinë apo në përkëmbin shtëpinë ose pretendimet se janë vjedhur, se në këto palëzjedhje më shumë kandidatët që kanë provuar të hapin kutitë kanë dashur ta bëjnë këtë duke vërtetuar se janë vjedhur brenda shtëpisë. Sepse tani duhet t'ia shpjegojmë dhe opinionit publik që Partia Demokratike ka komisioner numërimi. Përposë atyre të vëzhgimit ka me komisioner numërimi, kështu që unë besoj se këta kanë qenë më vigjilent për sa i përket votës. Ajo që nuk bien dakord disa kandidatë që mendojnë se kanë humbur mandatin, qoftë në Tiranë, qoftë në qarqe të tjera, është se janë vjedhur nga partia në bashkëpunim me partinë kundërshtare. Rasti i debatit në parlament është debat shtërp, besoj unë. Jo, nuk dua të kaloj, dua të qëndroj akoma tek pjesa e rinumërimit. Mendon se mund të ketë ndryshim mandatesh, pra, jo ndryshim mandatesh, por ka pasur akuza brenda Partisë Demokratike që janë vjedhur votat. Edhe brenda Partisë Socialiste ka pasur akuza, por heshtën. Ky rinumërim mund të ndryshojë
Konfiguracionin do thuash ti. Po dhe deputetët që ne mendojmë se ata do t'jenë shtator dhe rinumërimi na nxjerr deputet tjerë. Ata vetmi që mund ndryshoj konfigurimin e deputetëve është SPAK-u. Prandaj deklaratat, për çuditërisht, deklaratat e kandidatët Partisë Demokratike kanë qenë të tilla që unë do t'jem deputet sepse jam i dyti apo si thuash më duhen t'ikin dy. Po ishin deklaratat e zotit Murrizi. Murrizi, po. Pra pret t'ikin dy persona nga partia që të vi zoti Murrizi në parlament. Kështu që besoj se është pretendim i saktë se kemi parë dhe më parë Partisë Socialiste, pra ka ikë zoti Tahiri, pastaj është barazia gjinore që duhet parë, si janë kuotat, është i proces që duhet parë, nëse i vetmi që deri më tani kanë ndryshuar, si thuash, atë dinamikat se kush ka përcaktuar dinamika se kush do të jenë deputetët brenda Parlamentit të Shqipërisë kanë qenë jo vetëm sovrani, pra votuesit, kanë qenë dhe hetimet apo si thuash hetimet edhe më sakt arrestimet me burg që kanë qenë nga SPAK-u. Mund të cilë një panoram të madhe ky rinumërim votash, qoftë për Partinë Socialiste, qoftë për Partinë Demokratike, apo edhe për partitë e vogla? Sepse kemi edhe një betejë që bëhet për t'i marrë mandatin zotit Sheaj, dhe kemi dhe një betejë që partitë vogla kanë akuzuar që na janë vjedhur votat, duke qenë se skemi numërues. Mund të nxjerrë kjo ndonjë skem, apo është vetëm rutinë dhe... Unë nuk besoj se do kemi ndonjë marrje mandatit zotit Sheaj, pra nuk besoj se do ketë një heqje mandatit zotit Sheaj. Ajo që unë besoj dhe vlerësoj, është se këta kandidat pretendojnë se janë vjedhur nga partia. Jo vetëm duan të vënë dinjitetin e tyre në vend si thuash dhe të votuesve të tyre, por kryesisht është thelbësore që këto zgjedhje të kuptohet nëse ka pas të tilla manovra që dëmtojnë reputacionin e partive politike apo subjekteve politike, nëse kanë arritur përmes mekanizmave që ja jep sistemi, se po të shikojmë, po të kujtojmë normal tani, se bëjmë retorik kot. Refuzimin e votës elektronike në Tiranë dhe në Durrës e ka bërë Partia Demokratike, nuk kanë rënë dakord. Se mendonin se mund t'ja vjedhin, si thuash, nëpërmjet sistemit elektronik do i vjedhin votat, po kjo nuk është vjedhje votash. Pra, ka pas dhe një deklarat shumë fort, besoj, pra të zotit Kalaja, që është kandidat për deputet në zonën e Durrësit, për konkurentin brenda partisë për zotin Arjandoj, se i ka marrë votat. Ai pretendonte në atë kohë se unë kam dhe materialet fimike që provojnë vjedhjen. Tani, këta hynë për të provuar që u vodhi ai tjetri, apo do hynë duke hyrë për të provuar se i vodhi ai tjetri, do provojnë se kanë vjedhur dhe njëri tjetrin. Po sigur të ndodhi anën e gjithë të panoram, në qoftë se e marrim që rezultati qëndron i tillë. Atëherë opozita duhet mbylli gojen, si duhet veprojë, çfarë duhet bëj. Unë nuk besoj se opozita duhet mbylli gojen, se kjo s'është për rezultatin, jo të mbylli gojen për problematikat, sepse kryefjala janë mënyra e manipulimit zgjedhjeve. Normal, a pajtohet opozita me rezultatin? Kaq. Sepse opozita thotë ne nuk do marrim pjesë, me fjalë ne nuk e pranojmë rezultatin, nuk do marrim pjesë në si thuash, tani ai shohin parlament, a janë po këta të parlamentit? Të kujt janë, po hyn tani si legjislatura vjetër, se kjo është një shaka që u tregohet opinionit publik. Çka na kanë ardhur si legjislaturë vjetër, atë po shohim sot, se atë po ndjekim dhe këtu. Gjithë debatet që kemi ndjek deri tani, çfarë kanë ardhur si deputetët e vjetër Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Jo, më jo. Mund të ketë zoti Sula që me të drejtë ka pretendimet e tij sepse nuk u fut në listë apo pse u anashkalua nga Partia Demokratike, sepse ka një investim disa vjeçar në atë parti. Tani nuk mund të themi se duhet me do e mos ne të marrim mirë që në pretendimet e subjekteve politike. Ne si qytetar, apo ne si gazetar, apo ne si çfarë do lloj si thuash profesionistit fushës në çfarë do lloj aspekti duhet pretendojmë se o vlla, kjo vota ime që unë votova, ka shkuar aty ku duhet, apo nuk ka shkuar aty ku duhet. Nëse kemi një sistem i cili është organizuar që kusht mundet të vjedhi këdo, pra dhe brenda partisë dhe kundërshtarin, po dhe kundërshtarët më të mëdhenj të bashkëpunojnë për dëmtuar atë kundërshtarin më të vogël, se kemi pas raste boll,
jo vetëm partisë mundësia, nëse dim për shembull sa vota kanë marrë partitë e tjera të vogla, se ne pretendojmë tani ta marrim, ne themi gjithmonë Partia Demokratike e Zëm sot ka 500.000 vota bashkë me aleatët, ka pas 600.000 pa aleatët. Po tani është i vërtetë rezultati? Ndoshta edhe Partia Socialiste është vjetër, mos jetë i vërtetë rezultati. Ndoshta mund të jetë vjetër partitë e vogla. Tash në këtë koncept ndryshojnë dhe dinamika, nuk është njësoj një deputet më tepër. Unë besoj se një bashkim mundshëm, një fraksion të mundshëm, tani sa të ta thoja edhe dje, faktikisht e emisioni tjetër, jo te Sinjali, tek emisioni ku jemi tani te emisioni jo të normal. Unë besoj se nisa ta thoja dje dhe më ngeli peng që nuk ta thash. Se më pyete si mund të jetë i mundur bashkimi ose nxjerrja se kam pyetur disa veta. Nxjerrja një fronti opozitar politret. Nuk ka rëndësi se kemi bërë debat, për shembull që është Lul Basha për shkak pozitës së tij që ka një ka pas gjithmonë pozita të fuqishme të kryetarit, ministrit, kryetarit partisë opozitare më të madhe në vend. Kemi diskutuar që është e pamundur që Lulzim Basha shkoj tani si thuaç punëtori ose jo punëtor, po sateliti i Agron Shejaj apo i Adriatic Lapaj. Ama nëse këto parti nxjerrin një kandidat nga shoqëria civile, mund të jesh ti. Sinqerisht po ta them. Mund të jetë kushdo. Marsidi që është me ne. Një kandidat pa si funksion politik, pra kandidat teknik. Si që është qeveria teknike që kërkohet dhe anatemohet gjithmonë nga partitë e vogla ose nga Partia Demokratike. Nxjerrni kandidat përbashkët, pra mos jetë as Shejaj, as Lapaj, as Basha, as Alibejaj, as Shejaj, as Shabani, as Arlind Qori, po të gjithë bashkohen për shkak të interesave të përbashkët, mund nxjerrni kandidat përbashkët për shembull për kryetari i Bashkisë Tiranë. Qoftë se do bëhen zgjedhje tani në shtator sikur se pretendohet. Tani unë besoj se kjo është metodologjia apo është jo vetëm metodologjia, po është mënyra më e mirë për të maksimalizuar votën dhe për të kthyer në faktor. Për të kthyer në faktor, po edhe për të analizuar në fakt çfarë ndodhi ditën e sotme. Pra, a je dakord me mua që Basha nuk mund të shkojë tek sateliti Lapaj, as Shejaj nuk mund të shkojë te Lapaj, as Lapaj te Sheja sepse kanë ngrisur premisa të tjera me njëri tjetrin, da Shejaj ato. Ama nëse ne diskutojmë që kemi votues që nuk e duan në Ramën më dhanë pushtet, atëherë a mund t'i bëjmë bashkë ta votues që nuk e duan Ramën pushtet? Jam shumë dakord për problemet që ndrojnë brenda kampit opozitar dhe paqartësisë që ka vetë opozita, mendoj në këtë situatë. Qofse qëndrojmë po është një variant ky tani që mund t'ja themi? Të qëndrojmë në temën që po diskutojmë. Kemi një zhvillim ditën e sotme, Flamur Noga përplaset me Elisa Spiropalin, për duar një gjuhë të ashpër, duket se është rikthyer përsëri në përplasje në gjuhë verbale dhe në anën tjetër e shoqëron dhe Gazmend Bardhi që përplaset me zonjën Spiropalin. Kjo panoramë na pret edhe në shtator apo do ketë diçka ndryshe? Normal. Tani kjo është pranosh rezultatin e zgjedhjeve. Kthimi në debatin në parlament që më hiqesh si deputet i legjislaturës vjetër dhe futja në parlament për të bërë debat, qoftë për zgjedhje se na e vodhën e na e morën, është legjitimimi i zgjedhjeve parlamentare të 11 majit 2025. Kaq, tu mbaron historia. Nëse këto do pranojnë që tani nuk e mbyllim të mandat, besoj unë tani, nuk e mbyllim të mandat, por do marrim masa, do nxjerrim mekanizmat, se nëse dim kush janë mekanizmat akoma, se nuk mund të rikthehemi akoma me protesta rrugë, bllokime rrugësh që acarojnë qytetarët e Tiranës dhe jo vetëm, dhe të gjithë Shqipërisë, duhet të jetë kazana plerash, duke djeg stacione autobusash, as duke hedhur flaka dan apo çfarë quhen ato tjera, molotov, kështu që besoj se opozita, analiza e vetme që mund të bëjë opozita në perspektivën time, tani se di se çfarë mendojnë ata, është jo vetëm farsën, se nëse do më thonë farsë, është thelbësore që këta njerëz ta zbulojnë farsën nëse ndodh edhe të kandidatëve të tjerë që janë brenda partisë. Pra, nëse i ka vjedh Arjan Doj, fjala vjen po ta them kot, sepse ai ka pas akuzë konkrete nga një kandidat tjetër brenda partisë tij. Nëse ka vjedh Arjan Doj dhe Arjan Doj të marrë përgjegjësi. Nëse janë vjedhur nga Edi Rama të marrë përgjegjësi. Po jo të marrë përgjegjësi Rama se ne intereson neve, po këto
që kena bënë allëzhverishi që kena bënë këto na shkalojnë i çik. Unë nuk besoj se kjo është e sinqert dhe për opinionin publik dhe për votuesin shqiptar, unë besoj se kjo duhet ndryshoj ky mentalitet. Ata që nuk kanë futur duar te votat e shqiptarëve, sikurse nuk i kanë futur duar tek paratë e shqiptarëve, ata duhet tregojnë se nëse janë njerëz me integritet, nëse kanë marrë seriozisht të punën normal, dhe nëse e duan këtë vend apo qoftë demokracinë, po aq të brish sa i kanë lënë këto parti tradicionale këtij vendit. Fakt, qoftë se qëndrojmë në këto zhvillime politike, në anën tjetër duket sikur tashmë pas fitores kryeministri Rama është tërhequr përsëri edhe ka lënë të besuarit e vet politik që t'i kthejnë përgjigje. Si do e shikoni reagimin e Ramës apo çfarë pritet nga Rama të paktën? Duke qenë se jeni gazetar dhe e keni analizuar të paktën edhe lëvizjet e tij politike, çfarë pritet nga Rama ditën në vazhdim? Nga Rama ditën e vazhdim. Gjithë taktika e zotit Rama ditën e vazhdim është rifreskimi i partisë njërë. Pra heqen nga radhët e atyre që Edi Rama i di shumë mirë kush janë të rrezikshëm. Pra të rrezikshëm kur them për drejtsinë është ai ekuacioni i panjohur që ne nuk dim akoma, që e tham që akoma nuk dim kush janë subjekt. Unë e ti nuk i dim, për pos informacione që të marrim nga Spaku apo si thuash ndoshta institucione tjera drejtësisë mund të jenë dhe ndërkombëtare, ose s'dim tani, se ne themi Spaku në fillim, po kryesisht kanë ardhur biseda të Sky Encros kanë ardhur nga jashtë. Pavarësisht se sa fajtor mund të jetë njëri apo tjetri, e rëndësishme është se veprimet e Spakut me arrestime, me masat, arrest me burg, tani unë nuk kam qenë kur pro këtyre masave. Janë shumë të rrepta për pos kur nuk personi që në fjalë nuk paraqet rrezikshmëri, se janë disa kritere që duhet zbatohen. Por masat në arrest me burg gjatë gjithë kohës për çdo subjekt, për mua janë gabuar. Ama duke parë sjelljet e Spakut, duke parë mënyrën se si po funksionon Spaku Ermal, unë besoj se do ketë implikime tjera, mund të ketë akuza tjera, mund ngrihen grupe të gatshme hetimore dhe ose mund bën, si thuash, të nisin hetime, si them, paraprakisht, por është formacioni i tretë që e formëzon gjithë politikën shqiptare është Spaku. Mira, po keq duam apo s'duam ne, na pëlqen, s'na pëlqen, këta e kanë votuar 140 vota, le ta mbajnë ashtu siç e kanë votuar, ashtu siç e kanë bërë ligjet, mos na ankohen ne se ky Spaku her pas here ja u ka me të futur. Nëse unë besoj se ka dhe një kështu Ermal, një informacion se momentalisht po përgatiten edhe kushtet që mund të ketë një lloj, si thuash, ndryshimi në projekt ligje sa e përket reformës drejtësie ose që prek Spakun. Po, për shkak të numrave që kanë edhe mund të ndodhi. Jo për shkak të numrave, sa ato mund ta bëjë me shumicë jo të cilësuar, po me shumicë me mbi 71 mandate, kështu që nuk është e thënë ajo. Besoj se nuk është ky thelbi. Thelbi do të nxjerrë projekt ligje në mënyrë që të kenë një mundësi, si thuash, ta kontrollojnë pak, jo ta kontrollojnë Spakun, por t'i vënë fre ndoshta atyre që nuk, ose veprimeve që nuk janë drejtësi, po deri diku shkelin të drejtat deri tani të paktën sa është vërtetuar nga Gjykata e Drejtave të Njeriut, Gjykata Evropiane. Besoj se duhet ndryshoj ky aspekt, se nuk mund të arrestosh dikë ti se është bërë kështu. E arrestojmë, e baltosim, i prishim imazhin dhe pastaj punë e madhe se ç'a bëm ne nuk prekemi, nuk mbajmë asnjë lloj përgjegjësie. Unë besoj se çdo kush duhet të ketë minimalisht sensin e përgjegjësisë. Nuk po them të pengojnë, po të paktën ketë sensin e përgjegjësisë që drejtësinë mos ta kthejmë pa drejtësi. Do të bëj edhe një pyetje të fundit, duke qenë se sot u fokusuam vetëm në analizën e ngjarjeve, atë se çfarë ndodhi deri në këto momente dhe se si ka shkuar e gjithë rutina, edhe me ngjarje për shkak që mos të bëhemi përsëritës. Patjetër. Do doja në fakt... Jo, që si jemi përsëritës është që po bëhet një... Përsëritës nuk jemi kur them që s'është lajm ky, që po bëhet një grup pune për të bërë projekt ligje tjera për të. Kurse përsëritës tjetër po them nuk jemi, sepse do ketë rifreskime në... Këtë po them. Mbi çështjet edhe neve ngjarjet ecin, edhe ka perspektiva të reja ku edhe media, por edhe politika është dinamike. Një mendim të fundit të Anëri për sa i përket projekt ligjit $10 milion, i cili do t'i akordohet Mira Muratit për teknologjinë,
e shikoni si një PR, e shikoni si një qok, apo e shikoni edhe si një mjet që mund t'i shërbej Shqipërisë, duke qenë se Mira Murati është një personalitet? Ka dy variante. Varianti kryesor që mendoj unë është krijimi i lobit, jo vetëm personalitetet shqiptarë që jetojnë jashtë shtetit, por personalitetet shumë të rëndësishme që kanë pozita shumë të rëndësishme në, si thuash, jo vetëm teknologji, po edhe në çdo aspekt tjetër. Por thelbësorët do të marrin vesh, nëse 10 milion euro janë dhënë si ato milionat e eurot për satelit 1-shin, satelit 2-shin, apo pra pikpyetja nuk është pse ja dhanë Mirës. Problemi është për çfarë do shkojnë. Problemi është të dimë që janë funksionale apo jo, pra janë vetëm për PR, se tani ne bëjmë PR-in sikur PR-i është i dëmshëm normal, po unë besoj se gjë më e mirë që mund të ketë bërë qeveria shqiptare për paratë që ka dhënë për PR, ka qenë pjesa e, si thuash, turizmit. Pra të gjithë billboarderat apo njoftimet e ndryshme për plazhet tona, për zonat tona malore, për një nga mrekullitë më të mëdha të natyrës që kemi ne në vendin tonë, për hotelerin, për ku dëgjon, konferencë ligën, kur u bë për gjithë zhvillimet e ndryshme, apo artist famshëm botëror që kanë ardhur her pas here, qoftë Dua Lipa, pra unë besoj se të tilla para nuk shkojnë dëm, sepse mira apo keq rikthehemi në formë, si thuash, investimi të kthyeshëm në afate të ndryshme kohore. Shqipëria besoj se sot është më e njohur se sa, apo më e preferueshme se sa dje. Besoj se nëse do është në aspektin e PR-it, PR-i vlen, por nëse është aspektin e satelit 1-2-shit që shqiptarët thonë që ky zotëria po bën punë të mëdha, unë nuk e vlerësoj të arsyeshme dhe në gjithë këtyre parave apo gjithë këtyre shumave të mëdha që nuk e justifikojnë qëllimin në fund. Ani, unë të falenderoj, duke qenë se ishte një bisedë e shkurtër për të analizuar se çfarë ndodhi ditën e sotme, do të jemi ditë të vazhdim përsëri në Antena Televizion. Mos harroni të bëni subscribe në Antena Televizion dhe mund na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale. Aktualisht jemi të ekskluziv në Facebook që e disponon Anri Bala dhe mund na gjeni në rrjetet tona sociale, po jo. Antena TV YouTube. Antena Televizion është në YouTube, kurse në Facebook thash që mund na gjeni. Për momentin na gjeni tek ekskluziv. Absolutisht. Për të qenë me qytetarët. Jo, thjesht po e përdorim, më fal se të ndërpreja, po përdorim për ekskluziven për t'i hapur një dritare antene, me që jemi në fazën e parë dhe kemi mjaft subscribe, me thënë drejtën tani, edhe ose njerëz që na komentojnë nëse na parapëlqejnë, po gjithsesi ne nuk e kemi kufizuar as një mjet që ne kemi në dorë për të thënë, si thua, vërtetat tona. Për të thënë vërtetat tona, kështu që të dashur miq, duke ju rikujtuar edhe një herë bëni subscribe në Antena Televizion, duke falenderuar secilin prej jush që na ndjek, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.